Përmbajtje programore e përshtatur për personat me pengesa në zhvillim. Arsyeja e cila vërehet një vepër artistike që është punu me ngjyra të bukura është vetë akcenti i pikturës e cila tregon se ka të bëjë me një ngjyrë kvalitative, apo? Kjo pikturë që shihni këtu ka të bëjë me ciklin e vitit të kaluar, në qershor të vitit të kaluar. Është një nga piktur, një nga 40 pikturat e mia që i kisha në ekspozitën personale timen, këtu në Kumanovë. Domethënë, e bonëm pak shpejt, me ndihmën e ju, por doli diçka interesante, imagjinare. Emision për fëmijë. Aventurat nëpër shtigjet e diturisë. E hënë, ora 17.